nga parenta. A të lejuna? Po, që shje si e, që këne, po dalë nga djathta, jesh në. Mirë, Nuk e veta, ish një farshike që atje, nalë tha t'i shkruj do i zvoda. Po? Farshike se jam përgut, pak kam punë të naimi. A në mirë, qa ke puna, je smut një sena Jo, jo, mirë, ja mirë. Do ta bëni kontrolla, jo. Jo, s'ka nevojë, për mua s'ka nevojë hiç ne. Po çka ki, çka, çka, çfarë hallit ka? E kam i problem. Fol. Pas në një që atje se është pak në zezë, po s'kam ka jam oj në zaval, kur ma në zërë që më kom. Gjithë në zezën ti, çka? Për mua më është më kry një qare. Ha. E din që kom marrë një gru të Shqipnis atje. Po, po, e di, po. Mos mu më hangër gjarpni një ditë. Ha. E kom çu në spital atje. Kur a shku atë, thanë me nalë. Po. Si për të helmoj ke gjaki. Po. Kur e ka nalë, s'ka dokumenta. E kanë vetë ka hon, tha, prej Kuksit. Pej hon në spital, ma kanë transferu në Tiranë. Ha. Mi në zje kum gjetë. Kur shkoj në em, u më ka pjellë të të problem. Ha. Ti e di që më martu që një 3 muj. Po. Më ka metë 7 zonë. Që? Puna Zotit, më që di. Po. S'di shka. Po, vallaj që po ketë. Po. Miria, mu që ditë Mu që di, po dhe po. Ja s'ka qysh, valla. Që dia ndryshe sa. Ha, po, puna Zotit, ta kërë. Puna Zotit, po më përzi në i. Qysh e morë veshti? Pasha Zotin në e me qëtë shanë vogë çdo sabah, po më vje maran. Që? Që të të në prapë. Vallaj, po. 3 muj ditë afrin shumë në e. Jo. Frim sën po njihet. Ha. Ju kanë shodhin, po vërtet. Qysh dhimt? Çfarë dhimt për 3 muj ditë? Për të, jo, 3 muj se kanë më shumë të na, që po të kallzoj. Ajo, ai fisi ju. Fisi jun. Ha. U këshojt Mirenës jim. Po? Babe, bab gjysh, 50 shok njeri mohet men, mi 3 muj nuk ka zgot në em. A po thua? 500 muj hecin fëmija. Jo, Ama ne të rizoni lah, që sëm kryen punë sot, dish e pak puna saj. Qysh bre? Për herë të parë ish, nuk ish kallaj aran. Për herë të parë? Ti e din, e di që si e gjinekolog, po më shti qysh Po, me manimu diçka po, mjekësit përgjithshme din. Jo, në probleme kam se unë jam doktor i përgjithshëm, mjek i përgjithshëm. Diçka minimu burr. Me të kontrollu pak, me të Je me të mu, çu jo. ku duhet, a? Që tërkosh ku me asi. A si e meti ja? Jo. Ta ka vjetë Allah ushët na, bo, që të Që vahu që dhe 3 muj? 3 muj vallaj ma shumë se zgotë të na. Bile me bo me shty 3 muj e 3 dit, boho marak. Që bre mos ta ka vra unë është kush rasisht? Diçka bona e mbi A, ka po? fry fort. A? Edhe Jo për që fryn dhe të ke po, Po. fryn së pa njihet. Rizoni la mas ta qaj ka në Prishtinë E ku se ki e, këtu ma e ke që prua? tash ta bije. A po, a? Po që ka pak foli botë se në dorë të meshkëve kish zanot mos me ra. Jo, A pa merr vesh. Po, unë e kam problem, unë e qysh me, se nuk merrem. Bani diçka, e di që s'ki alete, A s'kam instrumente, s'kam ti kom kurgja. pru do. Ti kom pru do, po. Çfarë instrumentesh mi ke pru? Po për qatë punë, burr. Që? Po, tani Haj, bën pa. haj që merren, Po, haj. a kimi la durë, a ki dorë, Ha? zana i sena. Po, Po na hajde se- infekton, he. Po, ta Hajde, ka di. Se po hiu në pilaj durë të tjere. Hajde, më vetë më. Hajde, hajde. He. Hes mos më këqi. Kjo, hajde, op, shko. Po, bo, op, shko. Ku? Nona jam 15, e ka bon. Hajde, hajde. Ku po shkon anej kjo? Hajde më riknej. Hajde më i knej. Që jo. Po thët ba nejma, pe merr vesh? Jo, thot jo burr, jo burr. Sëm po fol. Me ty e ka si duket. Hes më ka, hej. Na shta ko qef mi vetë, këto zër me lind. Hajde, ko, hajde. Hes më ka, hajde, dreqo. Ka orë të gratë, o nejnë, ka orë të gratë. Ko, ko me të qytë doktori. Hes knej. Të doktori, të doktori. Qyo! Edhe për kjeve dhe oh, nej. Pe vallaj, ko me ditë që me këta ndorë. Ka të doktori, Hajde, të hajde. doktori. A, hajde ta Që bëjmë ku një ko me të kontroll qytë. shpejt. Hajde, bërë miri, merre me të mirë, pak këtë dres. Hajde, hajde, Shtire për masë atje. hajde. Maja kryt, miri. Hajde. Hajde, hajde. Problema që kam me bo se nuk Qëtë ka të zëjna e. U që miri që të. A s'kam instrumenta, a Ja s'kam fshelëm kurgja. qëtë në O, em. no, no, A? po. A ti bën një perit një asit në imit në dokët si femën se s'bjen dur. A vallaj. Dy shka ishin të të kuksit, his. Ha? Miri, maja kryt që ato, mshelja së të O, qytë. po, po. Qëtëso, qëtëso, Hin qane, qëtëso. hin qane Po bën e kontrol. s'kam instrumente, more. Që bab, a lëpshe magor, unë që të. Shtriu Unë që, na im pa dalë se s'unë e këqyri une. Shtriu, shtriu këtu. Shtriu që të bëhet doktori. Ku- Qetësi, qetësi. Qësi, me zbazhurëm. Qetësi o bab. Hajde brese, E, ka dalë. u duth babën me thirë ma Na, herë ne, para na, se ne. m'ja nis kësaj pune. Pret që tash. Po, pra, vallaj, po, na im. Haj. Hej, Hej, prit pak, dalete prit ti kom. pak. Ama ne instrument sa tu çka ki? Në ridonat mas pari na im që to s'kam tjera po sha zotit. E për çka këto? Edhe i qikis. E a ki me i dal? Hej, hej, nalë për mas. Qa po, Po, ku këto të bësh tela si pas në morë, rënë e mu. Po, që po, Po, edhe këta, që që, e këto qka? pa, pa qato s'mu, ja pa qëto s'mu në em. A, ka do kaj? Mere s'ka zëj që ta. Edhe i 13 që kam. E 13 për Po, qka? Hodha që shisen me... Ja, zbresol te. Po, konona e bëj... Qetësi, mëre. Qetësi, hej. Po, konona e hej. A që është e ke desha? A? A? Veç me instrumente po punoj. Një qelës në em, 13, dvynë. E, Pse, për qka vynë Pa aj? që tosën hin në hymje... Jo të në stojaran, A veç me 13, ha? me 13. Vallahi, na tjertë me 10 si qeni. E, po që ta tani, po që një probleme. E, dhe, A ke qenë, a dole të shtrofi? a? Të shtrofi, a Po, dole? po, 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 mirë jemi. E që tash që djetë të shtrofi, bima kon. E, e, Se ma merë numëri ti. Çka është që kjo që e gjeta? Që kjo e manë krejt tripodin. Edhe i qarë për ta losë të që të vynë e shen. Ndrysh, të që të të bësh tela së më kanë qëllu burë. Po, dhe, Hajde të bënë me gjënë që sola. o, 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 mirë, hajde, Miri? hajde urime, për hajde. A qi ka djalë? A? Qa shpejt, ha? Nalë bre të këshyri, se s'po muj me po. Hajde u risë së bëka. Djal, djal, djal. Hajde këzëm, hajde për hajku. Për hajku. O, edhe një, Që edhe që? një, o, hajde, E, ja, në gjithë. Valla, qik, qik, Kika. djale qik për me njëherë. O, hajde për hajde. Aj, pak mirë, ja, po ne o more që. E, jo, u krye mirë është, e, edhe zoja mirë është. Ka dal, ka dal, ne. Mashallah. Hajde knenaj ti se... O, këshërë burë me s'ka, në jo mos të mbjerë edhe herë. Ja, ja, mirë është. O, vallahi, nër tre se kemi lënë kur. Ja, ja, b- se keni lonë, po që ti s'ke mujtë si hëvë, qa Se me bo? gjithë dalin të të majnë një maj vogël. Këshërë burë mirë, E, po, ja, ja, mirë, mirë është. a, a me hi tash? Valla mundesh me hise, unë me sy mshel, kum punu te që tash. E, bona bab, për hajku, më plesni. E, hajde, hajde Hajde, ka këtu. dale, o. Hajde këtu se dola une. Hajde të ja, rri rri të nejmë. Rri pak në shta kime të pastu venin. O, po, po, po. Hajde, Këtu një urime, hera ku urime, nejmë urime. kur, faleminderes. Këtu një hera ku kur baba nuk i kap ke fëmin dorë. Po? Dhe jem rritë, s'm ka kap. A, një mirë. E tash po, Nej kumara, nej. ka dal, ka dal t'ja që i rritë, pak, ka dal më së gërë. Këshëri pak. Ti merë mësysh, preke, ma, ma, për na imi që atje. Mashallah, Jo, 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 mashallah, jo, jo, mashallah. burr, Ta jo. prek, se kjo ka pas mi para teje, din që atje. Ma, Se sa ma, bona. kujdes, kujdes me, me zonjan, kujdes. Këshëre miri, ja, po të pëlqen. Po, mashallah, hajde. Bëne pak që është në shtatë gojnë, ty Hajde, se qeqi. s'po desha as mi majt, hajde. Ku peqon? Pi qoj Lore te s'pak shpia që edhe jote, pak te me... shpia jote. Me bo të morë, ne. Hajde, urime. Zotit nërë, në ke këtu, e di që ke ti për vëtirë, po, 300 euro, sa të shkruaj. po ma hitës vëlla. Shkruj që ato. A mi shkrua? Shkruj se vëlla, i s'kom. Qëre ke punë të zënë nga fil? 500 euro? Po. Me instrumentet mia, sharra jemja, që kiqi jemi, krejt aletet e mia. Shrafa tu, krej. Krejt. Që ke pas me bo atë shfak, shfak, 300 euro në ema? Jo, vëlla, 150 ndesh ti bi, kur të kanë ditëlindjen mia. Paguj, paguj. Vëlla, oj s'kam, ka zoga filme. A me bërë që edhe këtu sene i bën t'ja? Që ka nejmë se është të tjeri përgatitet, ty në punë vesh se dikur, Ja, si din, puna valla, ja, zotit. si din, si E din. valla, Hajde, urime, urime. faleminderit për përgjigjen.